Kufizimet e vendosura si pasojë pandemisë së COVID-19 kanë reduktuar ndjeshëm lëvizjet e qytetarëve shqiptar drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Ky fakt është pasqyruar edhe në statistikat e autoritetit portual Durrës. Vetëm gjatë muajit gusht, tragjedit kryen 79 lundrime gjithsej, nga 145 që u realizuan gjatë të njëjtës periudhë të një viti më parë. Por kjo javë ka sjell një lajm të mirë për ata që duan të udhëtojnë drejt shtetit fqinj, Italisë. Tashmë, edhe personat e pajisur me pasaportë shqiptare mund ta kalojnë kufirin, por duhet të kenë një ftesë pritëse nga një individ që është rezident në Itali, e cila duhet të jetë origjinale ose e dërguar me faks. Personi rezident që dërgon garancin mund të jetë shtetas i BE-s ose shqiptar i pajisur me leje qëndrimi. Garancia merret në komunën ku personi ka rezidencën dhe duhet të jetë pajisur me vul dhe shoqëruar me marka Dabolo. Në pikat kufitare do të kërkohet bileta vajtëardhje. Ndërkaq, shtetasit shqiptar mund të rifillojnë të udhëtojnë drejt shtetit fqinj Italisë.